أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمت لا دريمت إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات السلامة يا محمد صلى الله عليه وسلم باشا تمشير عز وجل وعلى شهبتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndërruar vëllezër, të ndërruara motra, jemi në ligjëratën e radhës në ligjëratat para syfirit ku jemi duke medituar librin e Zotit e Xhellewala, të cilën libër kemi filluar pra ta meditojmë më gjithësisht gjatë muajit bekuar Ramazan dhe këtë kemi filluar pra qysh para 4 Ramazaneve dhe kjo është Ramazani 5 më radhë ku jemi duke trajtu çështje rreth Kur'anit apo rreth ajeteve Kur'anore. Jemi në surën e radhës në vijim, e cila sure rënditet në Kur'an e 98 më radhë. Kjo sure ka zbrit si pas shumicës durmuse të ulemave në Medine, anipse veçori e sureve të gjuzit fundit është se shumica dërmuse tyre kanë zbritur në Mekë, nga se trajtojnë më shumë çështjet e besimit në Allahun Azza wa Jall, ditën e gjykimit edhe çështjet e tjera esenciale të besimit të pastër islam. Kjo sure ngërthen në vetë gjithsej 8 ajete, të cilat ajete normalisht dhe kuptohet se kanë mësime madhështore në vetë vetën e tyre. Sëpara do të lexojmë drejt kësaj sure se si lexohet, do ta përkthejmë me lejen e Zotit Xhelaluala e pastaj do të ndalemi në mësimet dhe porositë e kësaj sure. Tha Allahu Azza wa Jall, Bismillahir Rahmanir Rahim, lam yakunil ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه Me emrin e Allahut gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Ata që nuk besojnë prej i thtarëve të libit dhe i dhujtarëve, nuk du të largoheshin nga mos besimi tyre, dhe i sa të vind të atyre dëshmija e qartë pra Kur'ani famlart. Një i dërguar nga Allahu i cili të lezon të disa faqet të pastra të Kur'anit, të cilat përmbajnë regula të vërteta të drejta. Ata që u ishte dhën libri, para juve u përçan vetëm atëherë kur u erdhi dëshmija e qartë. E me gjithat ata ju në udhruar nga Allahu që ta njësonin Allahun pra me përkushtim të një të sinqert dhe të adhronin vetëm atë Xhelewala duke qenë të pastër në fen e pastër të Ibrahimit a.s. si dhe ta falin namazin edhe të adhronin zekatin, nga se kjo është feja vërtet dhe feja e drejt. Në të vërtet ata që nuk besojnë prej idhtarve të libit dhe idhujtarve do të hynë në zjarmin e gjehnemit, në të cilin zjarr do të qëndrojnë përgjithmonë. Për atë arsye ato janë kresa më të këqija. Padyshim që ata që bojnë veprat mira dhe besojnë Allahun Azza wa Jall, pikërisht këto janë kresat më të pastra dhe më të mira të Zotit Xhellahu Ala. Shpërbimi i këtyre kresave të ndershme do të jetë te Zoti i tyre në kopshtet e xhenetit Adn, dhe për të cilat kopshtet rrjedhin lumejt, ku do të banojnë përgjithmonë në xhenet. Allahu është i kënaqur me ta, por njëkohësisht ata janë të kënaqur me Zotin Xhellahu Ala, dhe kjo është dhurata më mirë dhe më bekuar për ata që i friksojnë Zotit Xhellahu Ala. Kjo sura tham që ka zbrit në Medine, dhe normalisht pejgamberi alayhis salam tregon Enes ibn Malik se duke rrëfyer për ndodhinë e Ubej ibn Ka'bit, thotë Enes ibn Malik i dërguar Allahut i tha Ubej ibn Ka'bit, Allahu më ka urdhëruar që ty ta lexoj ty e këtë sure, lem yekunil ladhina kafaru, pra surën al-bayyinah. Ubej ibn Ka'bi e pyeti pejgamberin dhe i tha ja Rasulullah, Allahu mua më ka përmend me emër,
Tha pejgamberi sa po, Zoti ty të ka përmend me emër. Dhe Ubej ibn Kabi, kur e dëgjoj këto fjalë, filloi të qajë dhe të emocionoi, nga se e përmendi Zoti Gjellewala emrin e këtij sahabiu të nderuar. Kjo sure ka emërtime të ndryshme. Prej tyre është sureja El Bejine, që do thotë është dëshmia e qartë. Prej tyre është Lem yekun lladhina kafaru, ata që nuk besojnë prej idhujtarëve. Lem yekun, ata që nuk, pastaj është sura El Qayyime, që do thotë sura që përmban rregullat të drejta. Sura El Berije, që do të flet për krijesat e Allahut Azza wa Jall. Sura El Munfakin, shkputja është për qëllim, dhe sura El Kitab, pasuesit e librit. Çfarë konkretisht flet sureja El Bejine? Pas qartësimit të fillimit të shpalljes dhe mirësit madhështore të nësësaj në dy surat e mëhershme para surës El Bejine, surën El Alaq dhe El Qadr, vjen surja El Bejine që ta menatoj dhe përfësoj mesajin hynor të pejgamberit a.s. dhe tja boj me dije i thtarve të libit që kjo nuk punë nuk është hajgare dhe se Allahu çdo ditë po ju sjell argumente qarta për të vërtetësinë e këtij mesazhi madhështor. Andaj ju që gjendeni para një libri dhe një pejgamberi madhështor, të dy dëshmitë keni reale dhe të qarta, qoftë për Muhammedin sa si pejgamber dhe qoftë për librin si libër madhështor. Atë shtrohet pyetja, pra pasi Allahu ju drejtu i dhujtarëve në këtë formë, a thua vallë ne kemi kuptu drejt këto dy gjëra që Allahu kërkoi prej i dhujtarëve t'i kuptonin? Ajo është, a kemi kuptu drejt vlerën e Kuranit? A kemi kuptu drejt se duhet të kapemi fort pas Kuranit dhe mos talshojmë nga dore këtë libër të bekuar? Dhe a kemi kuptu drejt se pejgamberi alayhis salam është i dërguar i Allahut dhe se ai flet çdo gjë që Allahu i ia shpall dhe se ai nuk flet nga hamendja e tij asnjë fjalë, as nga teket e tij e as nga epshi i tij? Nëse kemi kuptu drejt këto gjëra, duhet të kapemi fort pas tyre nëse dëshirojmë suksesin në dy botrat. Përndryshe, nëse ja kthejmë shpinën këtyre dy gjërave, atëherë na pret mjerimi. Allahu na ruaj sin këtë botë ashtu edhe botën tjetër. Pastaj Allahu Azza wa Jall në vijim të kësaj sure përmend se njerëzit ndahen në dy grupe. Pra një kategori e grupeve për njerëzve do të hynë në xhehenem. Dhe kjo kategori, shkaku i hyrjes së tyre në xhehenem është se e mohojnë shpalljen e Allahut Azza wa Jall dhe llogaritën një herit dhe njëkohësisht për shkak të mohimi nga krijesat më të këqija. Pastaj është kategoria e dytë e njerëzve, kategoria tjetër e cila kategori do të jetë prej banorëve të xhenetit, nga sa ata e besuan fuqishëm mesazhin e Allahut Azza wa Jall, e besuan relevatën e pejgamberit alayhis salam dhe bën punë të mira. Dhe njëkohësisht për shkak këtyre gjyqjerave, ato do të hynë në xhenet dhe do të jenë krijesat më të mira të këtij rrudhulli toksor. Andaj, a jemi përgatitur ne që Allahu na ka dhëruar me Islam, me iman, a jemi përgatitur për këto xhenete, për këto lumej, për këto kopshte, gjersia e të cilëve është sa gjersia e qejve apo mes qejve e tokës? Andaj, a jemi gati të shijojmë këto begati dhe këto të mira të Allahut Azza wa Jall? Allahu subhanahu wa taala në këtë sure na bën me dije që i thartë të librit, qofshin krishterë apo jehudi, pra ata vazhdojnë të mesin në rrugën e gabuar të devimit, të idhujtarisë dhe mohimit, derisa Allahu Azza wa Jall tu vendos atyre fakte edhe argumente bindëse, që nën kupton që njeriu ka nevojë për të kuptu të drejten, pra menje të shëndosh edhe ka nevojë për fakte dhe argumente të qarta, dhe këtë Allahu Azza wa Jall i ka dhënë njerëzimit. Andaj, fakti kryesor i gjallë që ishte në mesin e tyre ishte vetë fakti që pe Muhammedi alayhis salam është i dërguar i Allahut, dhe Allahu e dërgoi atë që t'u mësoi atyre fen dhe t'u lexoi atyre Kur'anin famlart, pra e cili Kur'an famlart u quajt fleta të pastra, nga sa ato fleta i prekin vetëm ata që janë të pastër, larg pa pastërtive, ata që kanë abdes, pra janë me një adhurim madhështor në Islam, siç është çështja e abdesit. Dhe normalisht në këto fleta Allahu Azza wa Jall tregon që ka rregulla të drejta, pra qoftë për dispozita, qoftë do thotë për historitë të vërteta, të cilat janë të padiskutueshme se janë të vërteta. Dispozitat e këtij Kurani janë të drejta reale. Andaj këto dispozita udhëzojnë mbar njerëzimin nga tek hajri, mirësia dhe tek mirëqenia e tyre. Dhe hebrejt dhe krishterët, të cilët do thotë u dha te këta Injili, do thotë edhe Tevrati, u përçan, do thotë në mes vete,
kur Allahu dërgoi pejgamberin tek ata, prej atyre pati që e pranon Islamin, u bën musliman, por pati kokfort mohues të denjt, ndonse e dinin vërtetësinë e mesazhit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por nga kërnësia dhe nga inati i madh, ata mbeten në kufër, në shirk dhe në idhujtari, Allahu i ruajt. Dhe normalisht kokfortësia e tyre del, pra edhe më tej e jehudive dhe krishterëve katolikëve, del do thot edhe më në qartë kur Allahu azze wa jall, pra e dërgoi Kur'anin famlart dhe kur Zoti xhelaluala urdhroi ata që ta njësonin Allahun si të vetëm në adhunim. Andaj këta e shtun zbrapse nga kjo fe, nga se kur pejgamberi sa u thoshte ti lenin zotat e tyre, ata thonin ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah, na nuk po i adhurojmë për gjë tjetër por vetëm që të na afrojnë te Allahu azza wa jalla, dhe Allahu ket ndërmjetësin, ndërmjetësim nuk e lejoj dhe e mohoj, dhe atyre ju shtua do thot distancimin nga feja Zotit Gjellewala, feja cila është e drejt e pastër pa devijime, dhe ndjekën efshet e tyre dhe fejën e tyre të devijuar dhe të shtrimëruar nga dora njerëzore, normal dhe mbetën në devijim, nga se ashtu zgjodhën për vetën e tyre nga inati kërënësia që nuk do në të dëshironin të i bindeshin Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kjo është një rregull të ndruar, vëllezër e motra, se çdo kush që vdes në idhujtarizëm, në politeizëm, krishter, jehudi, kushdo qoftë ai, do thot do të jetë në xhehenem për gjithmonë, nga se ka thonë pejgamberi që nuk ka dëgjuar për mua, do thot krishter, jehudi, edhe nëse zbeson pasi që të ketë dëgjuar, do thot për to është xhehenemi. Andaj kjo është rregulli i Allahut azza wa xal, që kush desh pa iman, kush vdes në shirk, në idhujtari, vend strehimi i tij do të jetë xhehenemi, ku do të qëndrojnë përgjithmonë për shkak shirkut dhe idhujtarisë. Dhe këta njëkohësisht llogaritën krijesat më të këqija, nga se e mohun Allahun i cili i jep vazhdimisht mira, e mohun Zotin i cili jep pasuri, familje, shëndet, dhe mohuan edhe pejgamberin alayhis salam, i cili u kujdes për t'i sqaruar atyre çështjet e imanit, çështjet e besimit. Dhe Allahu azza wa jalla tregon se kush do të kultivojë begatitë mirë, kënaqësinë e Zotit, kush do ta fitoj razinë e Zotit, kush do ta fitoj xhenetin që do të qëndrojnë për to përgjithmonë. Allahu tregoi që do thotë janë imanlit, të cilët e besojnë Allahun azza wa xal dhe bojnë punë mira për ta kapritur Allahu pemë, perime, lumej, koltuçe, kështjella, dhe këta do të qëndrojnë përgjithmonë në xhenet, dhe Allahu do të jetë i kënaqur me ta për shkak bindjes dhe besimit të tyre, dhe ata do të jenë të kënaqur me Allahun për shkak se Allahu do t'u jap kënaqësin, mëshirën, dhe do të jetë Allahu azza wajel i gëzuar me ta. Dhe normalisht këtë mëshirë e arrin vetëm ai i cili i friksohet Zotit Madh, është i devotshëm dhe largohet nga gjërat që i ka ndaluar Allahu dhe i bën apo i praktikon urdhëresat që i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala. Pra mësimeve është të tregojmë do thot kujdes nga dija. Do thot dija e cila do thot nuk e shton bindjen ndaj Zotit, dija e cila nuk bën më devotshëm dhe dija përmes së cilës nuk punohet. Nga se ata të cilët Allahu i hidhrua ata ishin jahudit, Allahu u kishte dhënë dije, por nga kronësia ata e mshan dijen për shkak intereseve të tyre. Andaj Allahu u hidhrua ata dhe normalisht ata i pret dënimi dhëmshëm për shkak se do thotë manipuluan me dijen që Allahu u kishte dhënë. Mohimi dhe mosbesimin zakonisht është më i shumtuar nga njerëzit, apo kur vjen nga njerëz të cilët pretendojnë se kanë dije. Akoma është shumtuar se një njeri i cili e studion mjekësinë, kimin, fizikën, edhe ai më mohu ekzistencën e Allahut azza wa xal, a ka mohim më të rëndë? Gjitha shkollë, gjitha dije, dhe nuk është ngjënie me pranu, do thotë ekzistencën e Allahut azza wa xal, që shef shumë argumente të qarta, pra qof në galaktika, qof në qiell, tokët, kodrat, në trupin e njerëzit, shohin gjëra të çuditshme, megjithatë prapë nga kronësia nuk janë ngjënie me pranu Islamin, dhe normalisht dënimi për të është më i madh, për shkak se Allahu azza wa xal i dha dije, por këta nuk punojnë dhe nuk e pranojnë këtë dije, do thotë sipas kësaj dije. Për arsye, ata të cilët do thotë veprojnë në këtë formë, i pra dënimi nga Allahu subhanahu wa taala. Siguria dhe mirçënia në fenë Allahut azza wa xal, pra arrihet dhe sigurohet përmes dy gjërave kryesore, esenciale. Si këtë botë ashtu të botë njëtër, e para është Kur'ani famlart. Çdo kush që e ka marë Kur'anin udhërofis të jetës e vetë, çdo kush që ka ecë si pas binarëve, udhëzime të Kur'anit, i tilli ka jetu i lumtur. Kur'ani do të ndërmjësoj për të të një gjykimit, do t'ja ngrej gradat, vlerën, pozitën të Allahu azza wa xal. Dhe se çdo kush që ka tentu me kërku lumturi që tërkun, dhe ka bërë kalkulimet të gabuara, i tilli
ka dal keq, për shkak se Allahu ka thënë, o men e arada anë dhikri, fe inë lehu me ishë të ndonke, kush ja këthen shpinë dhe në Kur'anit, ka me pas një jetë të zymët. Andaj, e do lumturin e ke në Kur'an, e do suksesin e ke edhe të në Librin Allah do të zëllë. Edhe e dyta është, pra që sjellë mirëqenje dhe sigurin fe dhe dunja dhe në ahiret, është pasimi i sunetit të Resulullah sallallahu aleyhi wa sallam, që Allahu na ka bërë mos të tërgurën e Allahut për këtë çështje. Për ta sugjeruar thotë pejgamberi, "Taraktu fikum amrayni in amsaktum bihima lan tadullu biha abada." Ja kum lënë dy gjëra pas vete. Nëse kapeni fort pas tyre, s'keni më deviju kur. Ajo është Kitabullah wa sunneti. Pra, libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit. Allahu ka thënë: "O ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha nusul an-najm." Ky Muhammed sa nuk flet nga hamenja ti, nga epshi ti, vepsa ti, ti gjithë këto, por çdo fjalë që vet është shpallur nga Allahu Azza wa Jell. Dhe thot Allahu Subhanu Teala: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju keni shembull më të mirë të dërguar nga Allahu Azza wa Jell. "Wa rafa'na laka dhikrak." Na ta kemi ngryt ty lart famën, emrin, personalitetin o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Andaj a ka kush e merë këtë urnek për i tje dhe ndjek rrugën tënde. Gjithashtu, besimtari duhet vazhdimisht tjetë vigilant që të thithë dhe të kultivojë dije nga libri Allahut Azze o Gjell, nga se gjem njerës të cilët i përkushtojnë gazeteve, revistave, romaneve, këtë në regullësht. Mirë po ku gjem puna me lezun Kur'an, e zdi me lezun. Këtë qështet e dunjohësidin, qështet politike, kështu më rallë, mirë po ku jenë punët e libri Allahut Azza wa Jell e gjejmë që stagnon, ngec dhe nuk është interesuar të dëgjoj për të Allahin në rujt. Realisht lumturia është në Kur'anin, libri në Allahut Azza wa Jell. Andaj, kujdesu për shpallet kërësur e Zotit, së Kur'anin dhe sunetin, mësoj ato, nga se këto dhurojnë në vetë vete lumturi, qëtësi dhe jonë dy ndryqime, dy drita të cilat shpijen drejk në si Zotit dhe shpijen në vendet, sigur të ajo vendet është Allah Azza wa Jell. Dhe normalisht nuk është kush që krejt më buha fëzlar, krejt me mësu hadithit, por spaku me lezu çdo ditë nga Kurani, nga suneti, edhe më mundu që ato fjalë që i lezojmë, ato ozime kuranore dhe profetike me i fut në jetën ton, nga se e vetëmja rrug e shpëtimit është, dhe thot, Kurani dhe suneti. Për të si thot Abdullah ibn Mas'udi, kush dëshiron me fitu dashurinë e Zotit Gjallëore, ka mundësi me arrit, por nuk ka punë që e kultivon dhe e thith dashurinë e Zotit Gjallëore se sa Kurani, nga se Kurani është fjala e Allahut Azza wa Jell. Dhe normalisht dështimi më i madh i një robi musliman dhe muslimane është kur ki Kurani nuk bëhet dëshmues për te, por bëhet argument do thot për te. Do thotë nuk bëhet argument për të për të shpëtu, por argument bëhet kundër ti. Andaj ky Kur'an ka zbrit do thotë si qëllim për të bashkuar njerëzit, për të larguar përçarjen, urrëqjen ndaj një tjetrit. E jo me pas një Kur'an të njëjtë edhe me pas kaq shumë përçarje, kaq shumë urrëqje me një tjetrin. Kur'ani duhet të na afrojë zemra, duhet të bëjë shkak që të na bashkojë në një besim të pastër, të qiltër për Allahun Azze o Gjell, dhe nuk duhet njeriu të ngoj epshin e ti dhe të përqahet me një tjetërin, drejsa të thotë, pasi që kjo Kur'an ka sharu çdo gjë, ma farratna fil kitabi min shej, nuk kemi lënë kur gjokë në Kur'an, pa e sharu, dhe thotë, pa e spjegum. Dhe sahabit, kur kanë thonë për sunetin e pejgamberit, kanë thonë që i dërguja Allahut në ka thonë për çdo gjë dije, në ka thonë edhe për shpendin i cili fluturon lartë, dhe thotë, edhe për të në kalon dhije për levizin e krahve edhe gjithat e tjera, alaihi salatu wa salam. Muslimani, basi që ka kuptu që e ka vetëm një Zot, është një i vetëm, është fe e vetme, o ilahukum ilahu wahid, Zotë ju është një, inë dina inë Allah islam, vë feja vetme e banuar të Allah është vetëm islami, atër pëse ndodhën këto përqarje në mesin ton, kur dhe thotë na nuk i shushojmë Allahut zbashku, azun e adhurim, e njësojmë vetëm Allahun Azza wa Jell, dhe normalisht e din dhe kuptojmë që kushti i pranimit veprave është ikhlasi, sinqeriteti dhe pasimi i sunetit të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Nga se ai njeriu është njeriu më i njoftuar se sidon Zoti me e kry robi vet një punë për të xhelawala. Andaj pse gjithë këto përçare, pse gjithë këto hidhrime kur e kemi një Kur'an qartë edhe një sunet të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam i cili është edhe ai i qartë. Normalisht njerëzit kullu më vulludin ju ledu ale lfitra, ka thoni dërgur Allah zdo njeri lin në natyrë shtë mërin e pasër islame, por në pasaj prindet
ose e bojnë jehudi, ose krishter, ose e bojnë mejusi. Dhe çdo kush që e ndron këtë natyrshmëri, themi që i tilli ka psu çuditje psiqike. Dhe normalisht të tillët me këtë logjik që Allahu i ka ndëruar me te, bin, të thot, ma poshtë se sa kafsha. Për të syrë, Allahu tha në surën E'raf, wa laqad dharana li jahannama kathira min al-jinni wal-ins. E kemi kriju gjehnemi dhe kemi dhejze, kemi bu hazar për shumë prej njerëzve dhe gjinët. Pse o Zot, lehum kulubun la yafqahun biha. Ata kanë zemra, por këto zemra janë të ndryshkëta, të bllokuara, nuk i fusin ata në funksionon për të kuptuar argumentin kuranor dhe profetike. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Ata kanë sy, por nuk e shohin realitetin me sytë të tyre. Walahum adhanun la yasma'una biha. Kan vesh, edhe pse dëgjojnë Kur'an, por nuk dëshojnë me dëgju. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Këta janë më poshtë se kafshë shtazët. Këta janë të devijuar dhe këta janë gafil njerëzit, të cilën gaflet nuk e don Allahu subhanahu wa taala. Dhe normalisht besimtari duhet vazhdimisht të mbrohet nga zëvon me xhenemit. Dhe këtë mbrojtje ka mundësi më arrit në këtë dunjë duke e pasu Kur'anin dhe duke e pasu çdo gjë që thot suneti i pastër i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Në Islam është një rregull el jazaa'u min jinsil amal. Vepra shpërblen sipas llojit të veprës. Do thotë shpërblimi vjen ose ndëshkimi në sajet të veprës apo llojit të veprës. Rrëdhëmisht kush është i kënaqur me Allahun azhajal, e adhuron Zotin xhelalu ala, e njëson atë, jeton me Allahun azhajal dhe vdes duke e pas këtë parim, shpërblimi për të është xheneti Allahut azhajal. Ndërsa e kundërta e saj, kush i bën shirk Zotit xhelalu ala, jeton me këtë sistem dhe vdes, xhehenemi është për të dhe do të jetë përgjithmonë në xhehenem, Allahu i na ruaj. Ajo që gjendet nga shpërblimet e Allahut azhajal në xhenet normalisht arrihet përmes veprave të mira. Dhe mjafton që na të bëjmë vepra të mira të pakta e që Allahu të na jep shpërblime marrëmendse. Andaj Allahu azhajal robin të cilin e don e bën, do thotë, për e shpërzon për hajër, e inspiron me bëu punë të mira. Dhe normalisht Allahu është i kënaqur me të dhe pastaj Zoti xhallahu ala i jep bekime. Dëshmia e qartë që thek në Kur'an është dëshmia, do thotë Kur'ani famlar, i cili është urrëfyes dhe i cili na ka mësuar parimet të këndshme se si të jetojmë me Islam, me iman. Dhe për i parimet që na ka mësuar ky Kur'an është se Allahu nuk pranon asnjë punë nëse ta ka hipokrizi, shirk apo idhujtari. Allahu e pranon vetëm veprën e qiltër, sinqert. Por ato sjotha uma umiru illa liabudullaha mukhlisina lahu din. Nuk keni urdhun dyshe, pos të adhroni Allahun me një adhurim të qiltër, të pastër. Andaj çdo njollosje e adhurimit, do thoshë bëhet refuzohet dhe nuk pranohet te Allahu subhanahu wa taala. Dhe normalisht qoftë një gjë tillë vlen për zakatin, një gjë tillë vlen për namazin, edhe për veprat e tjera. Dhe kush dëshiron me arrit knasin Allahu te xhel dhe kopsh xhenetet duhet patjetër me bo, do thotë një gjë të tillë. Për arsye ka thënë pejgamberi në hadithin e Buhariut, kush do të vdes nga umeti im pa i bua shirk Zotit xhelalu ala, ka për të hyrë në xhenet. Dhe normalisht besimtari nuk rrin duar kryç, nuk treguohet koprac, këtë dije, këto çështje që i dëgjon dhe i mëson, ja servon edhe të tjerëve, duke filluar nga familja e tij, duke i treguar që kjo çështje nuk është çështje hajgare, duhet me pas parasysh. Dhe normalisht duhet me i tregu për rrezikun e xhehenemit, duhet me tregu se çka çon në xhehenem, duhet me tregu se xheneti është krijesë e Zotit xhelalu ala, Allahu ka përgatitur për vetëm mirë dhe cilat janë shkaqet dhe sebetet që ata e çojnë në xhenet. Për arsye Allahu subhanahu wa taala tregon se si u ka përgjigjë pozitivisht duave të pejgamberëve të tij, konkretisht edhe duas do thotë Zekerias alayhis salam. Pse Zoti thot fesëxhëm lale, i kena dhon përgjigje, për shkak se Allahu thot, do thot ata ishin inhum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Atyre u dham pleshni fëmi, konkretisht djalë Jahen alayhis salam, për shkak se ata ishin që nxitonin vazhdimisht vepra të mira, edhe burri edhe gruaja. Dhe normalisht ata luteshin me shpresë ndaj Allahut azza wa jalla se Allahu kamia, do thot kamia përgjigj këtë punë, edhe friksoheshin nga Zoti xhallahu dhe ishin të për ulje me për ulje që këtë për ulje e don Allahu subhanahu wa taala. Se përket çështjes së idhujtarëve të librit dhe idhujtarëve, këto janë dy nocione do thot të ndryshme.
Men në sionin i thartë të libit Ehlil Kitab aludohet në jahudit, qifut dhe në krishter. Ndërsa me nocionin idhujtar, thot mushrikin adhurohet dhe o aludohet në adhurusit e idhujve dhe adhurusit e zjarit. Qofshin ata apo jo arab. Djetarët kërë kanë komentu, lem jekun nuk ju ndonë pjesën e parë të ajetit, kanë thënë nuk do të ndalen idhujtarët e jahudit dhe krishtet nga kjo rrugë e devjume, derisa atyre të vjen e qartë nga Zoti Gjellewala. Dhe hatta ta ati unë lbejjene, desa të vjen argumenti tyre e qartë, është fjalla argumenti e qartë është Kurani famlar libri Allahut Azze wa Gjell. Dhe numalisht, Rasulu min Allah e të lusuf vë mutahar Allah, ka dërgu pejgamber të kata që me ledzu fletat pasra, është përshëllim i dërgur Allah, pra Rasulu min Allah, i dërgur Allah është Muhammed Islam. Kurani fesnik dhe thotë është Kurani cili është shkru në fletat të pasra, në fletat të mira. Për të syja, tha Allahu Azzele në këtë kontekst, në surën Abese, të rama gjashmet, fi dhe suha fi më mukarrame, më rëfua ati më tahara, bi e i di se fara, kira më mberre, është këshil në flet të qmuar, me vlerë të lart e të ruajtur bukumir, në duar të udhëtuesve, engjujve, udhëtues mes Allahu dhe njerëzve, të cilët janë engjujt të nderuar dhe të ruajtur, fi janë kutubun kajime, në të cilën ka vetëm dispozitat të drejta, u fjellan Kur'an, kanë thënë ulemaja, në këto fletat të pasre, u fjellat të Kur'anit dhe Musafit, ka dispozitat të drejta, dhe dispozitat të vërtetat të cilët janë vetëm nga Allahu Azza wa Jall, në të nuk ka asni gabim, asni defekt, nga se të gjitha janë nga latë madhërija ti Gjelle Uala. Dhe numërisht, polemikat në mesin e njerëzve erdhën zakonisht pas ardhjes së dijes. Për të syje shpesher njerëzit rrinë në një gjenje, po kur fillojnë me u përqa, kur dhe thot fillojnë në mesin e tyre me u shkollu njerëzit. E një gjithit me se me ndohë mu bashku, shpesh gjem që njerëzit përçohen Allahu na rujt. Për ta syje, Allahu azza wa jalla, "Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayna." Nuk ndodhi më u përçoh i thotë të libit për pos kur erdhi e vërteta Kur'ani. Këtë kuptim edhe janë edhe fjalët e ngjashme që Allahu ka thënë në surën Ali Imran ajeti 105, "Wala takunu kal ladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayna." Wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim. Ai jo musliman mos u boni si ata që u ndon në grupe dhe u përçon tajfe pasi u patën ardh atyre argumentet e qarta për me ndjek rrugën e vërtet dhe mos më përqo. Dhe kush ka bu kështu, thotë Allahu Zel, ka me posu në denim të vdhemshëm nga Zoti i Gjithësisë Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe normalisht në këta jetë apo në këto jetë janë përshëllim popujt e më pashëm që Allahu u ka zbrit libra dhe Allahu usulli atyre popuje argumente dhe dëshmi të qarta, mirë po për kundru këtyre dëshmive dhe argumente qarta ata u përqon shumë grupe dhe nuk u pajtu me zveti pra ma atës se qka ka pasur për qëllim Allahu me librat në fjal ka pas afrimin e shpirtrave drejtimi dhe lidhe me Allahun Azza wa Jall por ata në të kundër tënë mëse mu përbashku dhe me realizu qëllimin final u përqanë në grupe të shumëta urdhi Allahut Azza wa Jall ka qenë dhe do tjetë deri ditën e gjykimit adhurimi i sinqert dhe i Zotit Gjellewala Dhe kjo ka qenë formule gjithë për nga mërëve. Ja, qawu mi'budullahe ma lekum min ilahin gajru o popullem. Adhronë Allahun azze se nuk keni zot tjetër posti. Edhe në këtë ajet, wa ma umiru illa li abudullahe mukhlisi në lehuddin. Nuk keni të adhronë dryshe, të adhronë Allahun post me një adhrim të pastër dhe me një adhrim të qiltër. Dhe normalisht në këtë drejtim, ka shumë ajete në këtë kontekst që të regojnë formule gjithë për nga mërëve. Thotë Allahu azze gjelë në surën Anbiya 25, وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه لا إله إلا أنا فاعبدون نوك كمي درغوار أسني بيغامر باتية أو محمد صلى الله عليه وسلم اتش تموس اي كمي شبال اتي چه نوك كاو زوت تيتر پروشمية چه مرتن تادروات انداي ما أدروني وتم وتموا هنا فا دطوت چه اش فا باستر اكيد باستر دطوت اش پرشلم تجيث اتا چه لرغوان نجدو نيلوسيه e këti besimit pasër e kësa e kide të qiltër, këta do thot është përshetëm hunefe besim i qiltër dhe i pasër. Wala qatë baathna fi kulli ummetir rësulen, e ni ibudullahe, wajit e ni butahut, surë në nahil 36, tha Allah vazhër këtë kontekst, dhe ne dërguam në shdo popull për nga merë, që të thot atyre popujve, adhurojeni vetëm Allahun azogjel, dhe lërgojnë nga adhurimi i idhujve dhe djajve. O ju nëqimu salaë, dhe thot dhe falen e namazin, pasi që ta kështë pastru besimin, të uhidin, akidin e pastër, Allah thot dhe falen namazin,
që nuk ka ibadet, do thot në islam, që është më vlerë se sa namazi. Andaj është nga adhurime trupore, qëtësim shpirtror dhe trupor. Pra të syja Allahu Azhajal pra të regoj se adhurimi më i dalluar trupor është qështja e namazit. Ndërsa adhurimi qëtër oju të zeke, që t'japin zekatin, është bëmirësin ndaj nevojtarve edhe ndaj të varfërve. Dhe Allahu Azhajal thot, kjo është o dhali ke dinu lëkajime, kjo është feja e vërtet që Allahu e ly për juve. Njësimi Zotë Gjellewala, fale namazit, dhenja e zekatit, që të regojnë personit që bën kështu, ka fe drejt edhe lëgajitët umet, mesatar edhe i drejt nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Krijesat më të këshira, më të këqija dhe krijesat më të mira. Kemi dy llojet krijesave që Allahu i ka ndonë këtë dunjo. Krijesat e këqija dhe krijesat e mira. Dhe për secilën krijesë Allahu na tregon që ka përgatitur, do thot shpërblime ditën e gjykimit ose në të kundërt ndëshkime. Allahu i lajmëron i dhutorët, i mos besimtarët, të cilët u është dhënë libri se para tyre ka pas të tillë që ka ardhur Kur'ani i vërtetë pikëpërsëm dhe ata u përshan pikë 5 dhe nuk e pranojnë Islamin. Allahu tregon se për kundër këtyre gjërave ata mohun, edhe ky mohim ata i fut pasaj në xhenem, dhe Allahu ju tregon atyre se do të përfundojë çdo kush që ndrek e ndjek këtë rrugë dhe këtë mendim të gabuar. Ku do të përfundojë në xhenem, kur do të rrin përgjithmonë. Bile bile, Allahu thot ulaike hum sharrul bariye. Këta përpos kësaj llogaritën te Zoti xheluala peshon Allahu Zot se sikurse më qen krijesat më të këqija që i ka krijuar Allahu Azza wa Jall. Pastaj Allahu Zot i tregoi këtyre se do të ketë krijesat hajrit, krijesat mira që do ta cilësojnë adhurimin ndaj Zotit xheluala, do të kenë zemra të pastra. Ata janë që besojnë Allahun dhe bojnë punë të mira. E Allahu Azza wa Jall pra ka të reguar që këta do të kinë në gjenet. Allahu do të iknashën me ta dhe Allahu ka përgati gjera që syri si ka pa për ta. Për ta syje, dhe ko basu në këtë ajet, ulemaja kanë ranë në divergjens. A janë me lejket më daluar më të mirë apo njerëzit e devat shumë. Nësa për tyve kanë thonë që janë me lejket Allahu Azza wa Jall se janë kresa më të pastra. Disa kanë thonë që njeriu është, do thotë, më i mirë me vlerë se me lajkja, nëse arrin të gatën dhe vëshmëritë për shkak se nefs ka njeriu dhe ego, ndërsa me lajkja nuk e ka këtë çështje dhe normalisht e ka më lehtë me qenë e dalluar, e njeriu duhet patjetër të fitojë këtë betejë mes nefsit, epshit dhe egos së tij. E Allahu tha për ta krijesa ulaike hum khairul bariye. Këto janë krijesa më të ndershme dhe më të dalluara te Allahu Xhel, për të cilat krijesa Allahu Azza Xhel ka përgatitur vende lumej xhenetën e të cilën rrjedhin dhe do të jenë ata përgjithmonë. Do thotë në xhenet, ajo që është makresoria, Allahu është i kënaqur, do thotë me ta dhe kjo do të mjaftonte si shpërblim nga Zoti Xheluala, por Allahu nuk mjafton me kaq, ai u jep mirësinë e cila është e gjithmonshme, ajo mirësi është xheneti i Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu thotë kështu jeton, kështu adhuron Zotin, kështu bën punë të mira dhe kështu i takon xheneti vetëm atij, dhalika limen khashiya rabbe, vetëm atij që i fiksohet Allahut azza wa jall, pra edhe adhuron Allahun sikurse me pa para veti, nga se di që edhe ai edhe pse se sheh është Allahu i cili e sheh e dëgjon çfarë flet, si adhuron Zotin e vet, çfarë si sillet edhe kështu me radhë, edhe ruhet sinqerisht nga ndalesat e Zotit edhe i bën punë obligimet ndaj Zotit xhelala me sinqeritetin më të plot. Transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij nga Abu Huraira se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është pyetur: "A doni i dërguar Allahu po e ka pyet sahabët, a doni t'ju tregoj se kush është krijesa më e mirë?" I than: "Po ja Rasulullah." Tha pejgamberi: "Ky është personi që i mban në dorë, do thotë dizgjinët e kalit të tij për të qenë i gatshëm të marshoj drejt rrugës rrugës Allahut Azza wa Jall. Dhe kur vjen jepet kushtrimi, pra hipën mbi kal dhe marshon, a doni të dërgoj për ju kush në radhë pas këtij?" Tha po ja Rasulullah. Tha pejgamberi: "Ky është një person që ruan bagëti dhe fal namazin, edhe jep zakatin. Po a doni të dërgoj cila është krijesa më e keqe?" Tha pejgamberi: "Po i dërgoj Allahut, ky është personi për të cilët kërkohet diçka në emër të Allahut, ai nuk e jep në emrin e Allahut subhanahu wa taala." Nëse në një hadith jetë shë e ka shënuar Imam Muslimi dhe me këtë po përmbyllim pjesën e parë të gjeratës, në sahihun e tij nga Ebi Bekr radhiyallahu anhu, erdhi një njeri tek i dërguar Allahut alayhi salatu wasalam dhe i tha: "Ya Rasulullah, akhbirni men ahsanu nas." Më lejon kush është njeri më i mirë? Tha pejgamberi: "Ahsanu nas men tala umruhu wa hasana amalu." Njeri më i mirë te Allahu është ai i cili pra apo ati të cilët Allahu jep jetë gjasi dhe ai këtë jetë gjasi e mbushme të uhit iman.
ومن أسوأ الناس كوشن جنة ما يكاشي رسول الله من طالع عمره وسع عمله أتي إن شاء الله يبي يجات بورا أي جثمون كتي يدنو كبر مسون بور يتون دو صد مبونت كشيا ما شرك ما يدو تاريم ما كفر الله نرويت عنداي تا كوبتوهم دريد كسورا أمنية شو تيسوي مسيمة دا بروسيد أسايا من يبيش تبيا سابور أسورس البيينة أسيلة كازبيت ن مدينة ذا سورة سيلة دو صد بوسدون جسي تت آيات تشكورتا بور شنا فيدا كتو آيات مغرثين ذا كان مسيمة مالشتورة dhe me porositë edhe e tjera të surës në fjalë do të vazhdojmë në ligjëratën e ardhshme, por ndryshe kush do të më lexo përkthimin e surës Mangadal edhe më meditoj më shumë sonte, le të kthehet pra mushafit numërën dorë 98 në gjuzën e fundit gjendet pra suraja El Bejjine. Ju dëshiroj syfir të këndshëm, agjërim të lehtë dhe të pranuar, në takimin e ardhshëm ju lënë kujdesin Allahu Azza wa Jall, ajdi mësmiri, walhamdulillahi rabbil alamin.